ne jemi rikthyer në pjesën e fundit të programit në një bashkëbisedim shumë të këndshëm ishim me të ftuarin ton të fundit për ditën e sotme, që po na tregonte me sportivitet të gjithë historikun e karrierës së tij. Do të kalojmë mama dhe do t'ju transmetojmë dhe ju çka u diskutua ofertë dhe jemi në këto momente me Astrit Dragovoja apo gjithë historitë tekstile. Astrit, shumë faleminderit që këtu me ne dhe mirëmëngjes. Faleminderit se ju e përthirjen. Ne tham artist, artist do të thotë shumë. Por në Shqipëri ndonjëherë nuk më thon dhe asgjë, se marrin titujin që nuk meritojnë njerëzit. Ndërkohë që ti një djalë i ri, cili për mendimin tim dhe opinion personale meriton plotësisht këtë titull sepse pash disa nga veprat e tua online, pash botën tënde dhe jesh dhe edhe e mbulon totalisht këtë mbiemër. Besoj që po. Po mundohemi. Po mundohemi. Kemi nisur me art para 2 vitesh, edhe kjo ndodhi në një mënyrë, si të them, ishte një fat, në një fatkeqësi. Po flasim për pikturën këtu. Po. Po flasim për pikturën dhe regjia do na ndihmoj edhe me ndonjë nga pikturat fantastike të Astritit. Po. Po, un po nisem të tregoj se si ja kam filluar të merrem me pikturën. Unë përndryshe kam qejf shumë sportin. Sportet ekstreme, dhe gjatë gjithë jetës e marrë me sporte si me windsurf, kitesurf, snowboard, ski, gjitha këto i kam bë. Duke thënë këtë, kam ardhur deri te një lëndim i shpinës, dhe me vizitën e disa mjekëve, ato më kanë thënë që duhet të ndaloj sportin për një kohë, derisa të fillosh ta marrësh veten. Po çfarë ndodhi? Ndodhi në një aksident apo snowboardin me siguri? Nuk ndodhi një aksident, unë pata një lëndim me gjudi, shka fare tjetër, shkova te mjeku, ai provoj të më ndreq, në fakt më ka ba, më ka shpinën. Oh, po ku që janë këto mjekë shumë? Fatkejsi në fatkejsi, bje kjo. Fatkejsi në fatkejsi, po... Por ama, jo është do e keqe, vjen për keqë, thonë. U hap një der tjetër. Po si u hap kjo der, do më thënë, si lidhen këto dy situata? Këto lidhen kështu, përderi sa isha në pushim, motra ime është gjithashtu merret me pikturë, po ka si hobi e përndryshe stomatologe, edhe ishte duke kryer një pikturë për të fejumënin e saj. Po? Edhe hapu pak i theti? Jo, jo, në fakt u nevrikos edhe desh të gjujt pikturën, së desh me vazhdu ma adhën, i thash, oke, kjo është momenti i duhur që unë me pravu mu marrë me pikturë. Ti si shë marrë kur më përpara? Kur më përpara. Përndryshe unë kam ditë me vizatu me laps, me dorë të lirë kështu, po diçka kështu serioze me pikturë kur s'kam pravu. Edhe thash, atëherë, kjo është momenti. Dhe gjën e parë që bërë, ishte një portret? Jo, ishte një det dhe një anije. Okej. Edhe, unë i thash, me lërë mu të provoj edhe anisa me pikturën. Po, pa ditur teknika, pa ditur si që, vetëm si të vinte natyrshëm? Jo, kjo ishte një fotografi që donë të motrë të pikturë. Riprodonte për të fejumune. Edhe, unë e anisa, edhe gjëja parë që kam bërë, kam marë në gjyret e vojt, i kam përzi me ujë. Edhe të i vizatu i thoshen, o, motër, di shkas po hecë punë. Nuk shkon kjo. O, thot, nuk bëhet ashtu, duhet të mërsh terpentin, të të që të bësh. Pra, këta janë teknika që duhet të dish bazat. Që duhet të dish bazat, të cilat i kam su nga motëra. Unë e kryva pikturën edhe ka dalë shumë bukur edhe me vete jam qudit. Edhe thash, oke, tash tjetërën du me ba di shka matë madhe. Dhe e kam bërë pikturën e parë, që më ka zgjatë gati 3 muaj. Qëfar pikturove? Pikturova një tigër. A, tigri me ujë, tigri që del nga ujë? Jo, jo, ato, është një piktur tjetër të cilë nuk e kam postu në Instagram akoma. Po përse? Po, sepse kur e kam postu në Instagram, me kanë kontaktu një person nga Zvicra. Dhe me thanë, si e kam postu në Instagram, ka kontaktu dhe me ka thanë që e ka një galeri të vetën, edhe që ka qef të bashkëpunonim. Me ka pytur, kemi pas do... Të me thënë, rjetet sociale, që shqishtë historia, tani. Një djali cili meri me sporte ekstreme dhe që botën e artit as donë të shifte me syme, sa po kuptoj, se si ishte në shijet e tua. E kam pasun e si me thënë, veti gjithmonë kam vizatu, po kur nuk e kam mëndu më marrë me test serios. Pikturën e parë që bën, e kontaktojnë nga një gazvistra. Kemi në me këmishtë, të mereshe me sport, ishte thjesht e etapa që të vriteshe. Pa. E sportit të shërbeu, thjesht që të vriteshe. Ishte justifikimi për të vitur, që të vritim të ri. Ke 2 vite që pikturon për nga të regoje, a ke ardhur në përmirësim? Si ishe, do më thëmë, pikturat e tua dikur me pikturat e tua sot? Dalohen shumë, kur ishe kështu live, dalohen shumë. Piktura parë me të fundit, kanë shumë dalim.
Po vin sepse ti, si thua, ja merr dorën më shumë apo ti studion më shumë në lidhje me pikturën? Ja merr dorën, unë në fakt jam munduar që mas me sa më pak me shiku çish e bojnë tjerë. Po pse? Doja që vetë, se ato që e mësën vetë, njeriu nuk e harron edhe kur jenë zorë, ato e mësën mas mirtit. Nën presion, lindin diamantet. Nën presion. Nën presion, karboni thjesht, nën presion, bëhet diamant. Se, më thua, kur kanë ardhur artist, në përgjithësinë kanë treguar që kemi parë video në YouTube, apo jemi instruktuar nga profesionistë të fushës, edhe që nga shumë e bukur kjo që ti preferon të jesh vetja në... Nga vetja. Mund tjetë rukti më i gjatë, Astrit? Po, shpresoj. Jo, më i gjatë në sensin që perfekcioni, më i lotë shumë, ta shkosh në perfekcionin të nduke, mos marë hudhëzime nga jashtë, pra vetëm me qëfar bënd tjetë, mund tjetë pak më i vështirë. Po, ka pas shumë momente që thoshe nuk di mi bëmë. Në fakt, gjithë cilën gjatë, gjithë cilën lule, ose sy, ose diçka që kam bëmë, gjithë cilën herë që jam nisë mi bëmë, kam thonë nuk di mi bëmë. Ama i kam ja vetës edhe nuk jam nalë diri sa kam kry. Për masat e pikturëve të tua janë gjat konsiderueshme. Po. Është përzjedhje jotja sepse do të bësh një gjë madhështore? Po. Ishte jo edhe ishte sepse... Në ulqin nuk shesin ka navasat vogla. Unë kur kam pa, po edhe jo dhe për shumë kur kam vizituar da muzeje kështu si majri, pikturët e mdhaje më kalon ma shumë për shtypje. Edhe ishte shumë ma ndryshe kërëshet madhe të jep një emocion ndryshe. Nga qëfar frumëzosht ti? Në momentin që ti ke një... Një nga më të bukra dhe shkjo që po shfaqe ta një. Për balë të jetë, qëfar vendon? E ke një koncept të caktuar, qëfar ti do të sjellësh në piktura? Po, unë si i vogël e kam pas, në fakt, vizatimin e fundit që e kam bëa një vizatim, e kam bëa para 10 viteve, dhe ideja jeme ka qenë që në një vizatim me futë sa më shumë elemente që të tragoj një histori, në basë të ty në elementeve. Mi po, kur e bash në format të vogël... Beti vështirë. Nuk të jepet emocion. Ishtë shumë e vogël. Ndërsa, tash kur merë thrasti, thash, du të bëjt madhe, edhe ja e zgjetat madhe. Me referenca, apo është gjithë shka e kryuar? Me referenca. Se për të pikturuar diçka në hiperrealizm, duhet të shifësh, diku që me bëha sa ma perfekt. Referenca të janë fotot. Hiperrealizm? Hiperrealizm është... Ta pikturosh një gjë, sa më reale që është. Dhe më thanë, kur të shetë... Ta fotografosh me penela, mundësisht. Njerës, kur kanë artë në ekspozit teme, fillimisht kanë menu që janë fotografi. A që reale kanë qënë? Janë dy shkolla mendimi që është e vërteta. Janë ataj që thonë që po të dua është të bësh fotografi, bëj fotografi, dhe janë atat të tjerët që mundohen me muaj të tëra për të realizuar të vaj teknike. Është një mrekulli, absolutisht, është një mrekulli. Dëgjova që kishe bërë një ekspozit, erdi ekspozita pas sa pikturave dhe si e mendove që... Pse mendove që ishte koha që të bëjë një ekspozit? Unë nuk e mendova fare. Unë kur ja kam nisë me ba pikturin, ja kam nisë për qef që zi të kaloj kohë një farë mënyre edhe thash do a qesë në Instagram të shojnë që ka mu ba ma gjatë. Dhe kur e ka postu në Instagram kam pas shumë komente, reagime pozitive. Edhe aty e bëjnë një repost një shok që e kam njëftu në Kosovë, a ishtë në fakt fotograf, që punon në Zvicër. Mirë po a i ka punu gjithashtu për këtë DJ Antoine, që është njohëtun për ka qenë mbarë botën i njohëtun. Edhe këtë DJ Antoine e pa atë repostin, atë fotografinë, dhe e pyti këtë për kush e ka bëhë këtë vizatim, këtë piktur, a i tregoj për mu, këmë kontaktoj. Edhe... Pas disa bisedimeve, a i tha që ka një galeri arti në Bazel, edhe që kishte pas qef me bashkëpunu. Mirë pa, ajo ishte vetë piktura jeme e parë. A i tha pasaj... Duhen dhe 75 tjera. Du 20 piktura tjera. Unë i thash, unë nuk dis mundësit e mija, kjo ishte piktura jeme, nuk dija dhe kam e mujtë edhe njëmi bo. A i ka thonë, unë kam besim të këty, se e shaf këtë talentin, tha edhe... Okej, thash, do përveç ka mund të bëjt. Pikturën e dytë që e kam bërë, e kam kry për 45 ditë. Dhe me thamë, kam punu... Një muaj e pak, pa. Një muaj e diçka... Në ko rekord. Ka 10 orë, 12 orë në ditë, dhe që ta krya. Sepse kjo donë të kapte me kohën, ishte... Sa pikturat të kërkoj realisht? 20. Realisht 20, po unë i thash, në këto për masa,
nuk mundet një zë. Do të bëjmë më të mirën e mundshme. Sa arritë të realizoje? Sa arritë të realizoje dhe kam realizu 6 piktura. 6 piktura. Në përmasa të mdhaja gjithmonë? Të gjitha njajtë përmasa. Po, ishte një tematike caktuar në pikturat e tua? Jo, nuk e kisha bashkë, si me thanë, e përqendruar në një tematikë, po mundohesha të bëjshë diçka të bukur edhe të të tregoja emocione edhe të tregoja një story në gjithë të cilën piktur. Është fitimi ekonomik një qëllim në vetë vete? Shpresojmë që është, sepse gjithë kjo kohë duhet të shëndrojnë në diska. Të shpërblehet në një farë forme. Se vetëm janë disa artistë të shkretët që... Janë disa artistë të shkretët që i fitojnë parat e artit të tyre në basi që lërgojnë nga jeta, mos të jemi një për tyre, e kuptonë? Shpresoj që zemë. Që t'i shiojmë edhe të kemi nësi t'i shpresojmë. Ka pas të interesuar, por edhe qmimet janë paksa në galeri, mund të jemë bajget në alta, si filastar kështu, po ato mendonin që kanë me hecë, kështu dhe të shofi. Pra, si funksionon në një galeri? Ti bën veprën, e ekspozon, dhe unë jam një njeri që e sho dhe e propozoj unë çmimin për veprën, apo është galeria që e vendosë çmimin? Galeria, unë e bashkë me galerinë. Ti bashkë me galerinë, po. E arrim një farë mardhenje, edhe e bëjmë një... A ke menduar që kësh profesioni që ti do bësh për gjithë jetën, Astrit? Për momentin, jam shumë, si me thani, gëzuar me punën që jam të bë, edhe më pëlqen shumë. Edhe mendoj që do vazhdoj këtë punë. Në gjithë këtë historikun tënd shumë interesante dhe me... Dhe pse të freskët, të dy vjeçar. Dhe i freskët shumë histori interesante. Qëfar thot motra? Motra... Stomatologja. Që erdi kështu si piknisje. Motra thot puna me, dhe më thanë e ke fillu me vizatu, dhe më thanë unë jam përgjese. Dhe më të do meritat. Po, po. Unë përdryshe jam edhe arkitekt, e kam kryu studimet arkitekturës në Putgërisë të Malit të Zi. Edhe kam punu në biro projektuës me familjen, mamin edhe vlaun. Mi po ta shatë punë, kam lanë edhe jam shkëputur. Ja fokusuar vetëm ke kjo... Vetëm gjithë energjinë, vetë në piktur. Qëfar thot familja për këtë, përveç motrës që e morë, veç që do merita? Kërgja të më mbështesin, gjithë mojmë ka mbështesin gjithë të cilën gjahat që kam pas. Tani të bëj një pyetje këshu jashtë kornizave, atë një mund të gjuash më shumë fakti që e artist? Se tani me stil është, sporte ekstreme, vishet bukur, tani dhe artista, ke sukses me vepra. Ta shumë më pak. Shumë më pak? Po frigojnë. Se po delë më pak e ke më pak aktivitet. Po se di, unë e tash pikturët e para, vetë 4 pikturët i kam postu në Instagram, kështë që nuk e di, do shofim. Dhe shëjmë dhe da të regoj e arme. Ta vazhdoj me pyetjen? Po, pa tjetër. Sa vështirë është të shkëputesh nga një nga veprat e tua? Se normalisht duke qëndruar 10 orë mbi të për 20 dit, 50 dit, 2 muaj, bëhet pak si një fëmi, apo jo? Dhe vërmi momenti që ti e përfundon, dhe ti apësh dikuj tjetër. Nuk jam për aty në artistave që lidhen për pikturet e ty në si disa që i kam dëgju. Unë e kam qef që mu më vjen mirë kër e kry një piktura shok, jam shumë krenar për të, po kam qef që dikush ta ketë në shtëpi edhe kuraj ta shoh më knaqë edhe më një krenar edhe aj që e posedon atë loj pikture. Po cila është piktura që t'ka bërë më shumë krenar? E dyta, piktura e dytë që e kam bërë, edhe kjo me ngjyrë të kaltërt. E fundit? Po e fundit. Po pse të kanë bërë këto, pse se zakonisht thonë që artistët nuk i ndajnë do të veprat e tyre njërë nga tjetra, kurse ti me letësi për zgjodhet preferuarat e tua? Të dytën, sepse ishte, si me thonë, ishte ajo, kam qenë skeptik, a kam e ditë di shka tjetër me bëhë për posë sajtë pares. Edhe, kur janë isa me e bëhë, edhe kur i pashë rezultatet... Tigri ishte kjo, apo jo? Tigri që flenë, kur i pashë rezultatet, dhe me thonë, edhe shpejtësia dhe teknika, gjithë shka ka qenë, si me thonë, zdi perfekte. Edhe... Bajegi kam qenë krenar me të, ndërsa me këtë të kaltërtën, kjo ka shumë elementën to. Fletë për pandemin që është në rrët botës, fletë për zezakët. Afroamerikanët. Ka gjithë histori ku ndoshtaj 2020-ës që ka qenë... I kam lidhur të gjitha në një pikturë, edhe pikturë thirret 2020. Në 2020, nërkoj që ndoshtë ati s'ke nevoj se tani më je artisti që li po punon edhe jashtë kufive, po
për të promovuar në thonjzja, pra sa që mund kemi mundësine. Ti punon edhe me komision? Pra kushdo që mund të na shohë tani në këto momente mund të ketë mundësi të të kontaktojë nëpër rrjetet sociale për të të komisionuar një vepër? Jo, për momentin sepse kam kontratë me galerinë. Edhe gjitha pikturat që... Ti kanë lidhur këmbët ata. Ja kanë lidhur. Pa, ja kanë lidhur me lekë, si ja kanë lidhur pa lekë ama. Kështu shkon këtu. Edhe si fillestar është fatimand. Nuk e kam menduar ndonjëherë se kam mbrit kaq shpejt në një galeri, sidomos poshtë. Mos e firmos, bëj vepra pa firmë. Po bëri përshtypje në fakt që po tregoje për shembull për pikturën tënde të fundit 2020 dhe the që aty brenda ka histori. Pse preferon që të tregosh një histori brenda pikturës tënde? Madje pas ke treguar shumë histori brenda një pikture. Se di, mendoj që pikturat kanë më shumë vlerë kur kanë diçka një histori mbas. Pëlqen të lësh një mesazh? Po. Të gjitha pikturat e tua që ke realizuar kanë një mesazh brenda? Kanë një mesazh. Po tigri që flet, çfarë mesazhi ka? Është një ëndër. Karakteri i ti, domethënë që më lini rehat se mos e zgjani. Dikush dëshitar të kemi flet, dikush më ruan. Po eksakt. Ah, kur ti flet dikush të ruan, është bashkë me ty lua tigri. Ndërkohë që unë doja për të të ngacmuar disi, sepse provokim artistik. Ti the që i ke marrëdhënie të lidhura me Zvicrën, apo jo? Edhe që i po prodhon për ta. Cila do të ishte një shifër që do të bënte ta thyeje atë lloj kontrate për të realizuar një vepër tjetër? Po se thyen dot se ka noterin edhe ligjin nga mbrapa. Bashka tani. Kjo edhe nuk e them dot. 1 milion euro. 1 milion që e thyej për 1 milion e thyej. Bën punë. Basi të mbarosh gjithë kontratën që ti ke me Zvicrën e gjithçka tjetër, si e planifikon pjesën e vazhdimësisë tënde në këtë fush? Nuk e di fare, po shpresoj se edhe me këtë pronarin e galerisë, ai gjithashtu ka plane, po mendoj kemi biseduar, edhe ka thënë që do më shtyj me gjatë, po fatkeqësisht ndodhi kjo pandemia edhe nuk e din fare. Kjo fjali është nga shumë artistë në këtë studio dhe është nga filit më të trishta, po. Kanë të reguar që planet kanë stopuar në i farë. Po, dhe se kemi pasë në plane me bëjë ekspodizita dhe jashtë Zvicre në vendet tjera, po në është e pa mundë shumë me mi kryritash. Fansat në thojza më të mdhenjë, me gjithë sepse në thojza, fansat më të mdhenjë, nga i ke, nga cilat vëndet botës? Nuk kam shumë. Do të në komentet që ti merë, apo pëlqimet që ti ke, ndoshta në rrjetet sociale, nga të vinë kryesisht? Nga vendi, nga ulqini. Se nuk kam shumë followers në Instagram, kështu që nuk kam rritë shumë njerëz me i pa këto piktura. Po në të ardhën do shofim. Ke menduar të hapësh një studio të ndën, punon në shpi, besoj? Punoj në shpi, e kam me ty si një studio. Ke kryuar studion? Po. Shpia duhet jetë civil, sa aqë të larta sa ishin ato. Po, e kam shpin, e kemi kështo edhe për turista gjatë verës. E kam afër deti, shto që... Ke mundësin të keshë vepra të mëdha, po, vepra të mëdha. Po, më pas, artistët nuk ka, kur zhvillohen shumë, nuk ka rindo të realizojnë të gjitha veprat vetë. Pra, kanë konceptin dhe fillojnë edhe marin dimsa. Kjo nuk do të thot ama që të humbi vlerën piktura, apo çdo gjë do të bësh vetë? Do të bëj vetë çdo gjë. Shumë e lodhshme. Vetë në qoftë se filloj të bëj skulptura që e kam plan, aty ndoshta edhe... Mund të marrësh ndihmës. Mund të marrë ndihmës. Sepse shumë vepra të bërë dhe nga artistët e mëdhenj janë me shumë duar me artistët e tjerë. Po, ashtu bëhet ditë sotit të bëjnë mass production, duhet të kesh ndihmë. Që më bëri përshtypje pjesa e skulpturës, se ke në plan që, do më thënë, ke pas në i dimbje mesi tjetër që... Të bëj shpinë më të fortë. Po ja, ka një dalt në shpinë dhe një qekic, aq mi aftohen për dërë artë. Do e fillon me dishkat vogël, fillim. Ta provoj njerë. E ke në planet e afërta, do më thënë, po mendoj realisht që të përkushtosh dhe tek skulptura, apo për momentin je i fokusuar dhe tek piktura? Në piktur për momentin, po të shohim si ka me shku gjithë kjo me piktura. Krejt në varet piksoj. Ne të urojmë shumë suksese, Astrit, dhe të falenderojmë shumë që ke qenë prezent në program. Ishte shumë kënaqësi edhe për ne, se Astriti na ka ardhur nga ulqini, posaçërisht për programin tonë, ndaj falenderimi është i dyfisht, edhe të urojmë shumë suksese me gjithë punën të ndaj. Gjithashtu dhe juve. Me talentin që ti ke edhe me punën që ti po të regon se ditë të bësh, jam e bindur që do të thesh në një emër të rëndësishëm, jo vetëm për
situar zonën shqiptare edhe malazese, shqipfolse, po shumë më shumë se sa. Që dhe uroj me zemër këtë gjë. Shpresojmë, faleminderit.